Gjykata e Tiranës ka dhënë mas në sigurisë arrest me burg për ish drejtorin e emisionit të paras në thesarin e shtetit Dorian Çollaku i akuzuar për shpërdorim detyre lidhur me skandalin e vjedhjes së 713 milion lekëve të reja në Bankën e Shqipërisë. Një dokument zyrtar i FMN-s i publikuar vetëm një muaj më parë i cili vëren se baza rregullatore dhe procedurat auditimi që përdor Banka e Shqipërisë nuk janë plotësisht sipas standardeve më të mira ndërkombëtare është publikuar nga Top Channel. Në pjesën e parë të raportit, fondi i njeh përmirësimet duke vërejtur se Banka e Shqipërisë e ka fuqizuar kuadrin e vet të garancive në disa fusha përfshir auditimin e vet të jashtëm dhe të brendshëm si dhe funksionet raportuese financiare. Mbledhja e Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë nuk ka kaluar pa debate ku antarja Ermelinda Meksi i ka kërkuar kryetarit që është njëkohësisht dhe guvernatori mbajtjen e përgjegjësisë për gjithë secili në të gjitha nivelet për vjedhjen në Bankën e Shqipërisë. Largohu fullani, kjo ka qenë thirrja e shumë qytetarëve dhe pjesëtarëve të shoqërisë civile të cilët gjatë ditës së sotme protestuan sërish para selisë qendrore të Bankës së Shqipërisë në sheshin Avni Rustemi. Një ditë pas grabitjes në argjendarin e tij ku i mbeti e plagosur bashkëshorti Ervin Shllaku deklaron se në bilancin e bërë grabitësit kanë mundur të marrin rreth 2 deri në 3 kg flori. Jashtë kamerës, ai rrëzon hipotezën se grabitësit me skafandër dhe motor të jenë të njëjtët persona që tentuan të grabisnin rreth një viti e gjysmë më parë. Kontrolli i lartë i shtetit ka dorëzuar kallëzim penal në prokurori për 7 ish zyrtar të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Kavaj, të akuzuar për shpërdorim detyre përmes një auditimi të bërë nga KLSH gjatë periudhës janar 2013 deri më 30 shtator 2013 është zbuluar se këta 7 ish zyrtar kishin tjetërsuar 50.000 metër tokë duke regjistruar atë në emër të personave privat në mënyrë të palishme. Komisionerit për zgjerim në Bashkimin Evropian Stefan Fülle pritet të mbarojë mandati dhe në Komisionin Evropian do të ketë ndryshime rrënjësore pas zgjedhjeve europiane. Në korridoret e Brukselit flitet se për 5 vitet e ardhshme kolltuku i Stefan Fülle do të jetë bosh Deutsche Welle, ko më parë pasi në krye të KS erdhi Jean-Claude Juncker shkruante se për 5 vite Bashkimi Evropian nuk do të hap derën për asnjë vend aspirant. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi një takim me drejtuesit e rinj të PD-s në Rrethë në përfundim të procesit zgjedhor brenda Partisë Demokratike. Konkurimi ishte me dinjitet dhe seriozitet të madh duke sjell secili kontributin e vyer duke nderuar dhe duke bindur votën e lirë, ka deklaruar Basha. Opozita ka vijuar akuzën ndaj kryeministrit Rama lidhur me dhunën të ushtruar ndaj deputetit Genc Trazimiri, këtë radhë ish deputeti Kastriot Islami, i cili numëroi ditën e 28 të Ramës, ndërkohë menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i kryeministrit Rama që ironizoi këtë deklaratë duke theksuar se nderi politik i opozitës në dorë të opozitës vaj me det për Partinë Demokratike. Një ditë pas vendimit të qeverisë për mbylljen e disa universiteteve dhe pizullimin e licencës për shumë të tjerë, ish kryeministri Berisha fton të rinj të ngrihen në protesta të fuqishme kundër asaj që ai e quan klika Rama Meta. Sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, Korriku mund të konsiderohet si muaj me rezultatet më të larta historike në mbledhjen e të ardhurave në 23 vite, si dhe në vlerën më të lartë të VSH-s së rimbursuar. Në reagimin e radhës të Partisë Demokratike për marrëveshjen e arritur mes qeverisë dhe kompanisë Çeke Çes, ka dalë Eno Bozdo i cili ka paraqitur disa argumente që sipas tij qeveria shqiptare kishte të drejtë të kërkonte 3 miliard dollar nga Çes, jo t'i falte borxhet dhe të paguante 95 milion euro. Zyra administrative e qeverisë Kosovës në veri të Mitrovicës do të përfshihet në kuadrin të komunës së Mitrovicës veriore, thon zyrtarët në këtë pjesë të qytetit. Qeveria e Kosovës në maj të vitit 2012 ka formuar zyrën administrative për të ofruar shërbime të caktuara për banorët e veriut dhe për të mundësuar atyre qasjen në shërbimet komunale. Zyra e presidentit të Ukrainës Petro Poroshenko ka njoftuar se është pranuar dorëheqja e shefit të sigurisë kombëtare dhe Këshillit të Mbrojtjes Parubi. Zëdhënësi i presidentit të Ukrainës ka shkruar në profilin e tij në Twitter. Parubi do të mbetet pjesë e ekipit të presidentit. Poroshenko e ka falendëruar shefin e sigurisë kombëtare dhe Këshillit të Mbrojtjes për punën e tij.